Ne kemi një kryeministër në Kosovë që bukën e merr me veti. Mhm. Domaj drekën e merr me veti në çantë, han sendviça çdo ditë. Nuk është për aty në kryeministrave që dikush është mësuar me i pa në për restorane luksoze në Kosovë. Dhe prandaj po duhet të thonë që të jemi të kujdesshëm në këto generalizime, të fillojmë të bëjmë ndarjen, diferencën, sepse kam përshtypjen që diferenca ekziston. Çfarë buke merr zakonisht kryeministri, çka? Bukë zez. Sa është kogja fit, në... Kogja fit. Jo, po e them... Setra, po e them kështu... Po më intereson, çka han kryeministri? Shumë i generosif sëndviç. Sëndviç? Sëndviç që i pregadit në banis ti, edhe i merr me vetë, ju më lutë ka njerë, thët, zëvenca po dënë pak. Por, pas ka të nëshe me ne helikobaktera, diçka se... Sëndviç që e din është bërë. Nga jarë edhe në rënë sëndviçat, nuk do me dhënë vetëm sëndviç, po do me dhënë që është prej tyne që nuk e ka luksin në formë tjetesës ti, nuk e ka, them, pasurimin në politikë si mundësi. Sepse unë jam i sigur që edhe unë kemi qenë më të pasur në jashtë politikës e sa mos e kemi unë politikë. Mirë, driton.